Personi që shihni në foto është Elidon Kotorri, një personazh i njohur i botës së krimit, i cili ka qenë më parë dënuar me 25 vite burgim për një vrasje të tretisht. Policia e kryeqytetit tha se ai u vënë në pranga nga efektivët e komisariatit nr. 1, pasi kushërira e tij kishte kërkuar ndihmën e tyre pas një konflikti që ka pasur me Kotorrin për një çështje pronësie. Sapo efektivët arritën në banesën e kushërirës së Kotorrit, ai i kundërshtoi me forcë, duke bërë që të vijeshin prangat. Elidon Kotorri u akuzuar për vrasjen e tretisht të Andi Hasan, Sokola Lushit dhe Gazmend Zenelit, si edhe plagosjen e një tjetri. Vrasja ndodhi për hakmarrje pasi vran shokun e tij.